Miqtë dashur, përshëndetje. Jemi në takimin ton të së martës në shtëpinë tonë me mua Stelën dhe Florin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur si çdo ditë prej orës 9:30. Sot do të jemi jo një lloj, por me gjëra të reja, sigurisht me dhurata të reja, me tema të reja për të diskutuar, por ama ne mbetemi të pandryshueshëm. Unë dhe Stela ju shoqërojmë çdo mëngjes. Po, do të jemi këtu çdo ditë në orën 9:30 për të qenë shoqëria juaj e mirë deri në orën 12 me emisionin në shtëpinë tonë. Natyrisht, kemi momente tona të bukura gjatë emisionit ku komunikojmë, argëtohemi, diskutojmë ato problematikat e mëngjesit, por mbi të gjitha japim buzëqeshje dhe kënaqësi apo jo Flori? Patjetër, dhe unë shpresoj shumë që të na ndiqni çdo ditë prej të hënës deri të premten dhe sigurisht ne kemi shumë për t'ju ofruar, ashtu sikur kemi për t'ju ofruar dhe dhurata. Sot do ta nisim si gjithmonë me lojën me telefonata me dy dhurata super speciale. Pastaj do të gatuojmë dy receta që ju do të dëgjeni dhe më mbrapa kemi tema të tjera për të folur. Sigurisht kemi tema të tjera të rëndësishme, të cilat do të vinë hap pas hapi në këtë transmetim. Për shembull, unë dua ta përmend një nga temat që ka të bëjë me përditshmërinë tonë kur jemi të stresuar. Ti je stresuar? Ke qenë stresuar këtë kohë? Jo. Dëgjoj, njeriu gjatë javës ka ditë ku ndihet i lumtur, si ditë pranvere ka ditë ku është i stresuar, por shumë zakonisht të hënave njerëzit tonë që kanë. Po, dukesh mirë. Po, jam e qetë, relaksuar, sidomos kur fillon transmetimi, ne jemi plot humor të mirë se e dim që do të kemi shtan, jo vetëm që na ndjekin, por edhe që do të bëhen pjesë e jonë. Ka të drejtë, Stela, ekziston një mit i cili thotë se kur jemi të stresuar ham më shumë, por ne do ta thyejm këtë mit sot dhe do të tregojmë se nuk është fare po fare e vërtet. Kur jemi të stresuar madje dobësohemi. Varet nga organizmi, varet nga mënyra se si e perceptojmë. Në të njëjtën kohë, her pas here në emision në shtëpinë tonë ne bëjmë një shëtitje në vende të ndryshme të Shqipërisë për t'i eksploruar dhe për t'treguar vlerat e tyre. Sot do të shkojmë edhe do të eksplorojmë Elbasanin në një material të veçantë dedikuar këtij qyteti. Kalane Elbasanit, kalane tre feve quajtur ndryshe, por jo vetëm, do të flasim sot edhe për një bimë medicinale, e cila është shumë e përdorshme në mjekësinë alternative, quhet Murrizi. Nëse keni dëgjuar dhe jeni kurioz, qëndroni me shtëpinë tonë. Kështu që keni shumë për të mësuar sot, por është momenti që të bëhemi gati për të argëtuar. Sikurse ju thamë, ne do të luajmë së bashku, por çfarë dhuratash do të kemi sot, Flori? Sot do të jemi të përzier për meshkuj dhe për femra. Do të kemi Slim Rockun dhe një Dust Away. Janë dy produkte të cilat mundsohen nga BCTV, super produkte të cilat BCTV i reklamon her pas here në emisionin në shtëpinë tonë. I pari do të jetë një fund për vajzat, për gocat e reja, për nënat. Pse jo? Dhe i dyti do të jetë një produkt mashkullor për thënë vërtet, i cili na ndihmon shumë për të mirë mbajtur makinën tonë, makinën që ne e duam aq shumë, është një pajisje për të thithur pllurat, për ta pastruar me rrënjë dhe mballë, kështu thotë në gjuhën popullore. Stela, ku shkove? Ika, Flore, kështu si pa kuptuar, të lash ty peshën për të shpjeguar dhuratat tona plot vlerë dhe jam afruar tashmë pranë Kevjan Sheja, e kuzhinierit që do ta shoqëroj sot. Mirë se të gjeta Kevjan. Mirë. U zgjove lehtë sot apo? Po, mirë, jemi sër pak në të gjumin, më rarët e vona, po, pra, gjithmonë kur vinë thush. Duke par nga mosha, e di që të rinjt e kanë këtë luksin të flenë pak më tepër në mëngjes, me gjitha të Kevjani si të zgjuar herët për qënë me ne, dhe për të nga gatuar receta shumë të shishme, sho sortimente shumë të shishme këtu, ja, njërën nga, mos i prek. Ndërko kemi disa gjëra, ushtë, sa gjëra të mira kemi, so kemi disa sortimente ndryshe. Nuk me lejohet të prek, sepse duhet i gjeni ju se cilat do të jenë asortimentet, me gjitha të bëhet fjalë për një recetë që ti e realizon shpesh, e gatuan shpesh, Kevjan? Po, është një recetë që është futur kryesisht kohë dhe fundit në Shqipëri, është një recetë shumë e shëndetshme. E gatuan në shtëpikët? Jo. Jo. Por si se patat shpisë më nuk kanë kështu gjash. Recetë do me thënë që jo të gjithë e preferojnë. E qarë, mos buloni më shumë, mos buloni më shumë. Pak Stela, jam i lumtur që më ke lënë me një djalë, për një djalë të niveli tim. Ja, të është Kevjani, do të më presë pas pak, më po shvendosëm sërish të Flori, se e di që dhe Flori ndjetë bosh, si që ndjetë mund kura i vjen këtu në këndin e kuzhinës. Bëhë një gati të telefononit dashur miqë, grafika jonë është gati, dhurata jonë është gati, gjithashtu do të keni mundësit të fitoni dy dhurata sot për dy receta cilat janë mjaftë të thjeshta. Kevjan Shej do tjetë me ne për t'i gatuar ato dhe me njerë më pas do të këthemi në pjesën e dytë e emisionit. Në pjesën e dytë e emisionit për lojën tjetër, për lojën me mesaje dhe ajo është një pyetje shumë e thjeshtë. Është një pyetje shumë e thjeshtë, por ju ja keni marrë dorën, kam përshtypjen, tashmë dini shumë mirë ku të kërkoni dhe të gjeni alternativat e saka thjesht duhet ta bëni shpejt këtë gjë. Ndërkohë, me sa duket, jemi gati për të luajtur dhe Flori, po pse me shkop Flori, shiko, është bë profesor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, më duhet isha dhe qeros që ta përfaqësoje dinë si shkopin, por nuk kam si ta tregoj ndryshe. Nuk është kriter detyrimisht. Është recetë e thjesht. Recetë e thjesht,
Por gërma kam mjaftueshëm, ju tashmë jeni bërë shumë të zgjuar dhe mua vjen mirë për këtë gjë sepse dinë se cilat janë shkronjat që shpeshherë nuk mungojnë edhe pse ne kemi thënë se do ndryshim taktik. Po. Paska lidh sa goxha me. Po varet çfarë jo sa çka. Po, ne nuk e di, jo. Presim telefonatat tuaja, mos nguroni, jemi drejt për së drejti për dy dhurata dhe ja ku vjen e para. E presim më një herë. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Nëse erdhe kush je nga telefonon? Mos më thuaj e Mira nga Durrësi. Edhe mua më duk si Mira nga Durrësi. Mira, mos më thuaj që ishën orën 9 që ndronë para telefonit për të kapur linjen që arrin t'ja dalësh me sukses. Shfar këta dhe zemra? Po ma jep zemra, Mira, më je bërë më shumë se mami. Më shumë po të takoj ty se sa mami ti më tako. Më i Mira, po që bëngë? Më i mirë që do vizitosi dhe Elbasani vendin tim. Pse ti je nga Elbasani, por jeton në Durrës? Po, jam në markuar në Durrës. Kjo është paradoksin e i madhë, Mira nga Durrësi që nga Elbasani. Mira që nga... Super. Tregojt nga i buron energjia në këtë rase, njërzit e Elbasani janë njërës shu festiv, gazmor, me plot humor. Mira, më vjen njërë që insiston, në ndjek pa tjetër është kënajsive qatë, për edhe që kap linjën. Edhe pse je para dhe ke një peshë të madhe për të zbuluar një pjesë të madhe të gërmave tona, apo jo? Ke edhe në një të kohë për gjësinë e madhe telefonuesve tjerë, duhet të zbulosh sa më shumë gërma në qofë se nuk e gjenë vetë. Kështu që filloj me njerë? Pazdoj me shkronjën më. Më? Pa. Ja, jo vetëm një më, por plot dy më të zbuluar nga ti. Shumë mirë. Bashdoj me një tjetër. Shkronja e se kur kam... Ka dhe e... E diskutohet ajo. Ja ku janë edhe 2, 3 e. Bravo, Mira. Shumë mirë. Bashdoj. Shkronja dhe... Si kush? Si vel pra. Dhe si vel pra. Ja të shojnë. Shi, bravo Mira, që nga gotë se zhuar. Të dëgjoj të me vëmëndi që the ka shumë lidhësa. Pa, jo, djetë, nuk ka nevojt të të ndimoj unë. Vazhdoj Mira. Mira nga Durrësi që e martuar në Elbasan. Kronja, jo, Mira nga Elbasani që është martuar në Durrës. Quat, quat, s'ka gjë. Kronja, i? I si ri, që i po thua. Pa. Ja ta shikoj njerë. Pa, s'ka edhe i, dhe jo vetëm një, po plot 3, 4. Në shkatroj kuicin. Bravo, Mira. Jepi me gërmën e radhës. Shkronja që? Që si kush? Që si ta sejmë që dhjo. A, që si shio? Pa. Se mu dëgjua që si qekici, për shëmbo. Për ndaj të pyesim për të qënë të qartë. Shë. Ku di unë se ta themë. Nuk i vjen, nuk të vjen do njerë, Flori. Të shojmë? Paska, po. E, moj mira, je bërë një profesioniste. Je bërë nona kuicit. Shkronja vë. Si kush? Si vici. Vë, okej. Vë si vici. Shiko. I mirë krasimi që bërë. Bravo, të lumët. Vazhdoj, Mira. Jepi Mira. Do më të vici është të të. Që bje, qërë shpojen? Ja dhe qoja, bravo, Mira. Por nuk është ka gjithje sa me ndonë ti, sepse ne kemi lënë një truk aty brënda recetës si ti mos ta gjesh datë. E pas ka një kletë shko, Flori, sot, të receta. Jepi me gërmën e radhës. Mos ta shgënje, Mira. Kronja për? Si kush? Të lutën, në ndimo, mos ta përstërisim gjithmonë në si kush. Kur të thua shgërimet. Po, pra. Se nuk nga dëgjohet mirë, nga dëgjohet së, për shëmbull. Oke, ja dhe po, ja ku është, bravo. Vazhdojmë. Trazojmë, teta dele, trazojmë. Duke që ku po kërcen samba, Flore. Po, kërë një dhe. Vazhdojmë, Mira, ndërkot, të lutë. Mira, mos uvotome në. A. Ja dhe, atë, nuk... Jo një për plot 3A. Vazhdoj, Mira. Jepi, Mira. Mos ta merë shumë kohë, Mira. Mira, je shumë mirë. Të premtoj, po e gjete sot të recetën. Ti javës tjetër je ftuar në studio me ne për një analizë personajë. Si arrin dhe gjesh kuicet tona? Pa. Dhe qëfar bëm e jetën tënde, do të kthejmë në personajë. Mirë dhe tani, nuk mungon, Mira. Jepi, Mira, gërmën. Oj, Mira. Shikoj pa grafikë. Ja ku e ke. Në ekran. Nuk e gjendot, Mira, për dorëzohë.
Gjojnë. Flori ka gjithmonë stimul për mikesha tona. Hajde Mira, thuaj një tjetër shkronjë të lutem. Pak shpejt të lutem se duhet telefonojnë dhe tjerët. Mira, 5, 4, 3. B. Ka B? B si bicikleta, apo thua? B si bireku mund t'ishte. Nuk pas ka B, sa kesh kom vjen Mira. Ke një opcion final, një alternativ? Ja, është e vështirë. Amira? Faleminderit Mira që telefonove, telefonove sërish nesër, sepse ndryshe do të na dukej shumë e çuditshme nëse nuk do ta merrin ndonjë ditë. Të përshëndesim dhe të falenderojmë, të uroj një ditë të bukur. Më vjen shumë keq që nuk e gjeti Mira për të thënë vërtetën, është një nga telefonuesit tona më të rregullta. Mira është ai që do hap dyqanin, më duket. Po, Mira që hap dyqanin me produktet e BCTV-s dhe vjen një ditë të bukur në studion tonë dhe bën promocion. Dhe nëse kemi këtë, kemi këtë, i kanë fituar tek kuçi. Dhe me çfarë më ofertë i ka marrë fri. Në fakt, vlen për të theksuar që të gjithë ju që nuk keni mundësi të fitoni produktet e BCTV-s, mund të telefononi dhe thoni që jam shoku Florit apo Isteles. Po, si do doni, edhe merrni me çmim ofertë gjatë këtij minutazhi vetëm. Mund të ndodhë kjo gjë. Ndërkohë bëhemi gati për të pritur telefonatat e tjera. Goxha minuta ka marrë Mira në dispozicion, por në të njëjtën kohë ka afruar edhe goxha ndim për këtë që do të vi tani. Patjetër, ka të thjesht fare. Shikoj si do e gjej telefonin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, që nge zgjuar vonë. Apo jo? Je zgjuar vonë? Po, ato. Dukesh, je ende për gjumur. Na dëgjon nga telefoni. Ka shkronjën të... Sikush? Ma thuaj pak emrin, më duket ke telefonuar dhe dje. Shkronja të si topi. Të si topi. Të si topi, ja të shojmë. Vazhdojmë. Shkronja tjetër të lutem. Ka shkronja në rë? E ka dhe shkronja në rë. Bravo, shumë mirë. Vazhdojmë? Kartar me mirë zhvicje dhe... Për një shkrojmë bëhet diferenca nëse je fituese apo jo. Është e thjesht, është e thjesht. Telefonata anonime që ke zgjuar vonë. Do t'jetë të rime kjo fundit, po. Po qëfar është pra? Kjo është qështja. Mos e kemi për gabim kujtim. Jo, jo, Floreri i qështë. Jo, jo, do t'jetë në një gabim. Pse? Po të rime sigur e shkruar mbrapsht. A, po. Jo, peri është aty, po mungon hapësira për me. 5 sekonda në dispozicion për të gjetur. 5, 4, 3, 2, 1... Ka shkronja L, L. Jo, nuk është lateri. Të përshëndesim. Faleminderit shumë, nuk i morën vesh asë emrin, aq për gjumë është. Unë jam e bindur që ka telefonuar dhe dje dhe është vajzë që na u duk posërisht për gjumë, po ishte një vajzë për gjumë dhe dje, po s'po më kujtoj emrin. S'ka gjërë tjetër, presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjese. Mirëse erdhe, kush je? Mirëse Jogjeta, jam Elvira nga Shkodra. Nga Shkodra, të përshëndesim edhe ne Elvira. Besoj na ke ndjekur deri tani dhe e kupton që kam bërë vetëm një shkronjë. Në kam ndihmuar shumë ato që telefonuan më parë dhe është krejtë si është. Po, thuaje. Me perime. Ate, tartar me mishviqin dhe kapëri. Bravo, Elvira, të lumtë, ja. Sa e thjesht ishte për ty e ke kapur linjës, ndonjëherë zhe fati kur kapin linjën, Florje, në momentin e duhur. Kështu që ke fituar këto dy mini fundet, njëri në versioni leopard dhe tjetëri në versioni jeans. Mos u largo komuniko me regjim për të lënë të dhënat e tua se ku do të marrësh. Duhet të pyes pak për Shkodrën, që bëhet këto ditë në Shkodrë, si është gjendja? Është një ditë e bukur, frën pak erë, por një ditë shumë e bukur. Ashtu, po situata social-politike është mirë? Nuk po flasim për atë. Nuk merrem me fare, thuaj. Shpresoj të bëhet më e mira për Shkodrën dhe për të gjithë Shqipërinë. Faleminderit shumë që ndronë linjën për të folur me regjin. Më bëhet shumë qefi që ka bilin. U dha dhurata e parë, u gjet fare thjesht, kështu që ndonjëherë ndodhë që mishë tanë të bëjnë konfuz aty ku nuk duhet, Flore. Në fakt, duhet a njohësh kaperin që të gjithë që shkronja kë, nëse nuk e njef nuk e ngatron me perime, e kupton? Pa, dhe nuk e gjendo të emre. Ose mund të zgjohesh vonë edhe nuk je i këthjelët për gjetur recetën. Me gjitha dhe ne presim telefonatën e radhës për dhuratën e radhës e cila është një dust away. I shpresojmë tjetë mashkull dhe t'i bëj shumë punë kjo dhuratë. Po, është një dhuratë shumë e mirë se nuk e nevoj të shko shpesh në lavash, Flori. Të pakëm për qëshën e plurave, se nga jash duhet. Ka ardhur telefonata e me presim, alo për shëndetje. Po, për shëndetje.
Unë jam Ardinela, telefonoj nga Tirana. Nga Tirana, se po, shemë Ardinela? Ardinela, ke emocione që po fletë shtu apo ja? Më duket mua. Jo, më kërët gjëja mirë se të po fikja zërin, po ullje zërin e televizor. Bravo, bravo, ke kuptuar si që duat që më fillim. E kështu që njësim e njerë me recetën e re kësa here, u sa po u gjetë receta që u zbulua nga telefonueset e pare tani, i anisim nga e pare të luajmë së bashku. Hade, jebi me një gërmë, shpresim në kesh fatë. A. Shohim. Zgjedhje zgjuar. Si e ka thënë Flori, zgjedhje zgjuar. U kaluat i vendi i lojës. Uj, sa, paska. Wow, nami, që më fillim. Paske goditur në shenjë, moj vajzë. Po, atër e... E. S'kemi, dy goditje, sa gërma ke gjithur, bravo. Dhe më të në bë, goditja parë ishte, u vram 5 dojsh, për njerë, 5 sa. Edhe me e t'ishe mirë, kështu që bravo të qofë. Vazhdo me këtë ritëm. Lë si lushnja. Lë si lushnja. Sa kesh në... E treta, zakonisht do tjetë e vërtet, apo në rastin konkret, sa kesh. Një alternativ të plot, bëse nuk e ke. Apo e ke? Êshtë herët për të pasë. Ja. Atës se gjendot. Mjarë të njëra, falimderit shumë. Ja, është dhe unë një falimderoj gjithë mjarë. Të përshëndesim. Është e vështirë në fakt që telefonuaj si partja dhe alën bandë. Pa tjetër, unë e kam lezuar dy herë për të përshëndruar se qëfar recetë është. Dhe po të shok grafikun, jam i bindur që se gjendot me ka që kërëmë e saja. Me gjitha dhe kemi telefonatën e radhës. Mirë mëgjesi. Alo? Alo, alo. Ty të dy gjoja. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Kush je? Jam Alketa nga Tirana. Bravo, Alketa. Duken telefonuaj se të afërt se kanë zërin shumë potente dhe të fort, ose kanë ullur zërin e televizorit dhe kanë bërë mirë. Po, komunikoj mjaftë. Po, e kam ullur. Bravo, Alketa. Jepi një gërmë, të lutem. Gërma më. Më. Zakonisht ku ka e ka dhe më, kështu që funksionon edhe në këtë rast, edhe në recetën e dytë. Vazhdojmë. Gërma së. Fë apo së, si kush? Së si sandale. Së si sandale. Bravo, së nëmë dëgjua dhe të, pra ndaj të pyesim dy erë. Bravo. Sa ty, bravo, bravo, Alketa. Dëgjo, përqendrova, fokusova. E ke shumë kolaj. Gërma lë. Bravo, bravo, Alketa, duke që i ke studuar mirë ku i cetona. Po, ju ndjekim për ditë. Shumë mirë bënë, se ja, je e këthjelët pastaj dhe urojtë ja dalësh në banderi në fundë. Vazhdoj me shkojnë tjetër. Gërma të. Ulja pak zërin qenit. Qeni është jashtë, s'ja vëllë. S'kemi që si bëjmë, që është i tjetër një që si shëronë. Sa po thej një shkrojnë tjetër që ishte? Të. Po, të si topi. Shumë mirë. Jakve kemi dhe të. Dhe pas tës, qëfar vjen? Ja. Ja vjen dhe zbuluar fjalla e parë. Jemi shumë mirë. Deri tani jemi sallat me. Me. Se me qëfar? Me. Vazhdojmë. Gërma pë. Pë si pula. Po. Okej. E ka gjetur, e ka gjetur. Po. Mhm. Asparag është fjalla. Në sonë, zito të thuash pa fundimtare, se pasaj... Gërma rë. Rë, bravo. Pas rës? Gërma gë. Bravo. Është zbuluar goxha. Fjalla e parë, fjalla e fundit, na duhet vetëm fjalla e mesit. Salat me rë e asparag. Po, kjo fjalla e besit është pak e vështirë. Alketa, mos më zhgënje, Alketa, se luan për një dust away që mundi bëj shumë punë bashkëshortit ose vetën që fëse ke makinë. Të lutëm, gjeje. Vazhdoj me shkronja. Shikoj edhe njerë, ja ku e ketë të plotë në ekran. Po. Me qëfar bëhet salata, të lutëm? Me... Nuk është nga ato të fshatit, e kupton, është pak... Më sofistikuar. Me perimet? Jo, perimet në fakt i kemi lodhur, kështu që... Ja ku e kemi asparagun, salat me... Dëgjot, vazhdo me shkronja, tento me shkronja. Jepi një gërmë, kemi dhe pak minuta në dispozicion, të lutem, nëse nuk e gjendë, të japim shansit dikuj tjetër për mbas teje, sepse është të thjeshtë. Po thuaj një shkronja. E di që ka shumë presion në rastë të tjela. E di s'ka fa. Në, shkronja në, po shumë. Në.
Ja. Sa keq. Ti një variant përfundimtar nuk ke Alketa, kështu që të shpresojmë telefonosh sërish nëse të kapësh linjën dhe pse jo ta fitosh. Faleminderit. Faleminderit. Dhe është telefonata tjetër gati Flori. Gati është, shikoj kur ta gjej direkt. Ja e shohim si dihet asnjëherë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Ma një zë ëmbël. Kush edhe nga telefonon? Faleminderit. Unë jam Armela nga Tirana. Armela nga Tirana. Armela ke një recetë gati 90% të zbuluar. Shpresoj të kesh qenë vëmendshme dhe të të shkoj mendja të kesh pak fat, po ja Flori, shiko se po të shem me dylbi Flori. E vëmendshme kam qenë, po fat me sa duket s'kam, po ja do e provoj. Pse po të duket e vështirë? Jo, thjesht po vjen fjala mendje, po shko një dh. Po. Dhja? Dhe na ka mbetur vetëm një fjalë. Kjo ishte më e thjeshta, tani ka ngelur ajo në mes. Po ja. Ajo në mes drejt ndonjë ndim apo? Ëh? Po pse se mos ndau për gjysmën këtë dhuratën me neve s'ka dhënë. Ashtu e ja morë gjysmën, s'të bën punë. Armela, unë dua fishën e Korentit, ti mbaj këtë pjesën tjetër dhe të ndihmoj. Gati e ke merr. Në fakt, pjesa që mungon është një asortiment që ne konsumojmë edhe pa sallat. Po, ke dhe ka shumë dhe ka shumë karbohidrate. Me çdo gjë. Ka shumë, domethënë ka karbohidrate. Njerëzit e hanë në vend të bukës për shemb. Të ndihmova mjaftueshëm. Dhe është me katër gërma? Katër gërma ke. R-ja është e mesit. Mund të ham edhe me shkopa për shembull. Nëse do ishim kinez. Ah, oh. Oh, ah, oh. Si ishte reagimi? Oh. I erdhi në moment. Ja pra. Faleminderit. Or, ti e thua të plot tani? Sallat me? Oh, sallat me oriz dhe asparagus. Bravo, dhe ja ku bëre fituese. Të lumt, jam shumë i lumtur për ty. Faleminderit, jeni shumë mirë, shumë faleminderit për ndihmën. Faleminderit, mos u largo, komuniko me regjin në mënyrë që të kesh mundësinë të vish të marrësh dhuratën. Kur të duash, sa më shpejt jetë mundur. Faleminderit ti. Sa i lumtur jam që u gëzua shumë sepse reagimi ishte më i menjëhershëm dhe shumë spontan. Çdo kujt ndodh kjo në mënyrë natyrale, në momentin që ti ndoshta je fare pranë dhe nuk të vjen dhe një orientim ai shkopave të kinezët për shembull është varianti për të shkuar. Mund të hajmë me shkopa ai kinezët për shembull ishte më plotus nga ana jote, kështu që duhet ta di përnder ty se unë nuk rresoj në mallaj. Unë nuk e dua fishën, nuk po bëm punë. Megjithatë kanë qenë dy receta dashur miq që ju vetë keni gjetur, keni fituar dy dhurata që mund t'i bëjnë punë kujdo që mund t'i fitojë. Megjithatë tashmë ne do të shkojmë në pjesën tjetër të emisionit tonë, do të gatuaj me Kevianin. Po, do të gatuaj me Kevianin, bëni gati për dërguar edhe mesazhin në numrat tanë që do dalin poshtë ekranit sepse do të vijë edhe pyetja e kuicit të radhës për të fituar një çantë të mbushur me produkte shumë të mira dhe ndërkohë ne do të ndjekim bashkë një material që ka të bëjë pikërisht me kaperin apo jo. Po, kaperin. Për ty që nuk e gjetë kaperin që ngatrohet me perimet, shiko se sa i mirë dhe sa vlera ushqyese ka. Kaperi rritet në të qarat e mureve dhe në mes të gurve, ku është më lehtë që fara të lëshojë rrënjë, por edhe në rrërë. Mbledhja e tyre ndodh në verë, zakonisht nga qershori deri në korrik shtator. Kaperi kultivohet dhe mblidhet jo vetëm për shijen e tij të veçantë, por edhe për vlerat e tij të dobishme. Vlerat aromatike të kaperit, që ne të gjithë e dim, janë të përfshira në boçet e luleve. Kaperi është përdorur për gatim për shijen e tij të veçantë, por vlerat e tij të dobishme shkojnë përtej karakteristikave organoleptike. Kaperi në fakt ka disa substanca të cilat janë konsideruar shumë të dobishme në aspektin bimor. Ato janë të pasura me quercetin, një substancë që e bën atë veçanërisht aktiv për sa i përket vlerave dietike. Konsumimi i kaperit është i dobishëm për mbrojtjen e enëve të gjakut. Shfaq vlera kuruese për sa i përket hemoroideve, është kurativ për venat dhe variçet. Ai përmban vitamin A, vitamin C dhe vitamin B. Është i pasur me minerale si kalcium, kalium, hekur dhe fosfor. Kaperi është një ilaç natyral për alergjitë. Kohët e fundit është zbuluar në Universitetin e Katanias një fuqi e lartë e kaperit në mbrojtjen e trupit nga alergjitë, e përfaqësuar nga poleni, pluhuri dhe kimikatet. Përbërësit aktiv të kaperit janë përdorur më pas për të marrë një ilaç që mund të zvoglojë simptomat e alergjive më të shpeshta, së bashku me gjethe ulliri, rrush pa fara, nigrum dhe rrënjë të likuiricjas. Kaperi në kuzhinë është përdorur për t'i dhënë shije gatimeve të llojeve të ndryshme dhe janë një shtesë e shkëlqyer nëpër salcëra të ndryshme. Ato janë përdorur edhe në pica, së bashku me ullinj apo në zëvendësimin e tyre. Nga pikpamja e mjekësisë natyrore, kaperi në lashtësi është përdorur për të përgatitur një birrë të veçantë,
e bërë nga rënjët e bimve dhe filizave të rinj. Ai gjithashtu konsiderohej i dobishëm për lehtësimin e reumatizmës. Dhe ja kur i kthehemi më njëherë, tashmë ju e keni mësuar që ne zhvendosemi pikërisht për të gatuar recetat që i zbuluam nëpërmjet quizit, por përpara se të nisim bisedën me Kevianin dhe të gatuajmë njëkohësisht, dua të mos humbasim kohë, t'ju tregoj cila është pyetja për të filluar më njëherë me mesazhet tuaja. Cili është qyteti i tretë më i madh në Shqipëri? Me lejmë, susa. Jo, të keqë mësuesja, nuk të lejohet të dërgosh mesazhe. Në fakt nuk e faj, Flore. Disa dhurata të mira paska sot. Po shumë e kemi ndryshuar për shumë parfume, no, duket që është. Ata them unë, Kemi edhe për meshkuj një tjetër deodorant. Jo, nuk e thua dot ti. Kemi një krem fytyre të mirë për ne femrat. Y çaska, ka për gjëra. Mirë, mund ç'a mesazh? Aq më bën. Si e kanë nga Tirana 55 66 66. Ja, po do të kemi gjatë gjithkohës të afishuar apo ekranit, megjithatë ne përmendim për gjithë ata që dërgojnë mesazhe nga Shqipëria, numri është 56666 dhe nga Kosova 55099. Kështu që menjëherë e dërgova. Unë e çova mesazhin tim, shpresoj shumë ta dërgoni edhe ju, duke qenë se është një super dhuratë e cila vjen vetëm një herë gjatë ditës sotme dhe ju do të keni mundësi ta fitoni. Megjithatë, pa u zgjatur shumë, të uroj mirëseardhje në program, mirëseardhje Kevian, shumë i lumtur që të kemi edhe këtë sezon mes nesh. Edhe gjithashtu shumë i lumtur që jam. Faleminderit shumë. Ja, dhe uroj dhe shpresoj shumë të të keni sa më gjatë në Shqipëri, edhe pse di si do largohesh, do shkosh në një vend më të madh, më të bukur, që ka më shumë punë, më shumë para, ëndra gjithë shqiptarëve është Gjermania. Kur do ikësh? Mekis me Zotin çop. Inshallah, shpresojmë shumë që shpresojmë sa më shumë që të bëhet ëndra realitet. Ëndra e të rive të shkojnë ta zhvillojnë pasionin dhe talentin e tyre jashtë. Do gatuash atje kur të shkosh? Po, po. Ë? Do të thonë ta ndjekësh këtë pasionin tënd. Po, për këtë profesion që jemi këtu do vazhdojmë edhe atje në kushtin. I lutemi shumë ambasadës, po na merrni djalin më të mirë që kemi në gatim. Ju lutem na e ktheni prapë mbrapsht pas nga 5 vjetë të eksperiencës. Po bën thirrje që të mos ta marrin, mos ta lejojnë. Jo, jo, po i them që po marrin djalin më të mirë, mund të ishte më merrni edhe mua. Që të jeni të kompletuar, domethënë me gjitha të mirat. Bukur shumë, çfarë do të gatuojmë sot Kevian? Atëherë sot do të jetë një tartar me kaperi, me djath dhije, domethënë, është djath krem. Edhe pak qepë karamelizuar me balsamik edhe sheqer. Bukur shumë. Është një recetë kjo e krijuar nga ty, një recetë e huazuar? Kjo është në fakt një recetë italiane. Jo të gjithë e përvojmë pasi kjo do hahet krudo siç është mishi. Jo, ore. Po. Një gati. Me pak limon edhe kaperi. Kurioz jam. E vërtetë. Fillon. Po, fillon. Fillon nga puna ta shfrytëzojmë kohën, edhe pse në fakt varianti krudo i mishit nuk është se, për shkakun, nëse flasim për futat e detit, jemi gati për një herë. Jo, bëhet edhe tartari i mirë, bëhet nëse mishi do të jetë i freskët. I freskët, po. Edhe i mirë, edhe nëse marinohet ashtu si duhet. Kryesisht është pjesa e filetit, e cila është edhe pjesa më e butë që merret, domethënë të mishit miqit. Pjesa e tjera nuk hanë krudo. Dhe me çfarë do ta marinosh në këtë rast? Me këtë rast do marinohet me kaperi edhe pak lajm. Edhe pak lajm. Po. Bukur. Kto krip, piper, vaj ulliri. Po, do t'ja hedhim edhe këto. Po, më pas do ta bëjmë, domethënë do t'jetë mi me tre shtresa, duhet mishi poshtë, djathi dhis në mes dhe qepa dhe sipër. Hajde recet, hajde na ndiqni pra nëse nuk e dini se si bëhet. T'ja bëni burrit pas dite për darkë ose fëmijëve në drekë. Vetëm se kam shtypin që nuk është dhe aqe recetë për fëmi, duke që nëse tartari rinë të këto krudët, kështu që nuk besoj se dhe pranon të rinë. Ndo shanë preferohet edhe është në shia që edhe të rriturit, besoj këtu në Shqipërinë nuk është janë nësuar. Pra ne mundohemi të sjellim receta tradicionale, ato të kurdiqme, por zjellim që të sugjerojmë për ju bashkë me kuzhinjerët tanë edhe receta kështu nga këto pikante që nëse doni të mahnisni familjarët tuaj, ja, kjo do të ishte një mënyrë. Por shoh që mishin po e pret fare imët. Po, mishi do pret fare imët në mënyrë që të jetë më i lehtë në konsumim, mos të jetë dhe i bezdisur. E pra, përderisa një nga episodet e filmit famshëm të Mr. Bean-it është një episod ku ai provon të hajë një kështu tartar. Edhe emocionon shumë. Dhe emocionon ai shumë sa që do ta ndjeri, nuk ka ku ta hedhi, po është fantastike. Po, kujtoa dhe mua. Dhe po mendon se ndoshta ti mund të jesh në një situatë të tillë? Jo, na duhet të Kevianit duke diskutuar, kam vështirësi të jetë recetë shumë e mirë. Ke kohë që e gatuan këtë recetën ke vjen, domethënë që zgjell një recetë kaq të veçantë dhe jo të zakonshme. Kryesisht merrem domethënë me kuzhinën italiane dhe ajo të pëlqen. Këto receta si shtatë edhe juve që nuk pare preferojnë këtu në Shqipëri, domethënë që janë futur kryesisht kohët e fundit dhe jo që hahen nga të gjithë. Po, pra. Janë receta domethënë të zgjedhura. Mirë, ky ishte mish viçi, ëh? Po. Ky ishte mish viçi. Kemi para herë në topan kubik shumë të vegjël mishin e viçit dhe tashmë do ta marinojmë. Po, tashmë do ta marinojmë, do marrim kaperin. Ja kush është kaperi?
edhe për ata që ndoshta ka dhe gata që po patjetër se tani mos bëjmë edhe ne kështu si të zgjuarit e dynjasit. Ka nuk ka një 70 vjet që ka hyrë në tregun ton. Pa. Që e njohim, mund të jetë mbledhur më përpara, por nuk është se konsumuar në masë. Mm-hmm. Ose mund ta kemi parë kështu Flori, po jashtë dukur si bizele për shembull. Si bizele ose si ulli. Kështu që prandaj dhe ne e prezantuam nëpërmjet një materiali paraprakisht për ta njohur edhe për ta ditur se si mund ta përfshini në receta tuaja, është më tepër që ka vlera të veçanta për sa i përket mënyrës se si gatuhet. Dhe duhet pak kohë për të mësuar me të si shihet, duke qenë se nuk është se të lëmë bresa shumë mbreslëndëse që në degustimin e parë, kështu që duhet pak kohë për ta pranuar dhe organizmi si një shihet veçantë, duke qenë se ka shumë të veçantë. Pasi kemi prerë dhe kapërin më të sova të vogla dhe shtim të pjesa filetos, mm-hmm. dhe më pas, me një rende, do të grim lëkurën e lajmit. Do të grim lëkurën e lajmit sipër. Dhe sa kohë ka nevoj kjo kevjan që të marinohet, pra sa duhet që ndroj mishi? Mishi, sa më shumë që ndroj është më mirë. Ashtë më mirë? Shumë. Po, 7-8 minuta e më mjaftueshëm. Pra në një restorant kur shkon të porositësh një tartar mund të bëhet edhe në moment, pra nuk ka nevojë që dieti para përgatitur prej shumë kohësh. Po nëse se zakonisht kur marinojmë llojet e mishrave i bëjmë një mbrëmje para. Në rastin konkret nuk vlen ta bëjmë një natë para dhe ta kemi gatë të marinuar për shembull. Apo është mirë të bëhet në moment, është mirë të bëhet në moment, e kupton, sepse prit mishi dhe është fresh, nëse sa fuzim frigorifer gjatë natës ai do thahet. E kuptoj. Kështu që mos e bëni këtë gjë siç e bëni me mishrat e tjerë. Mishrat mund t'ua të theksoj diçka në lidhje me kapërin. Flori, përveç se pam vlerat ushqimore, është rëndësishme të themi që është shumë i dobishëm konsumimi i kapërit sepse ndikon në mbrojtjen e enëve të gjakut, shfaq vlera kuruese për sa i përket hemoroideve dhe është kurativ. Dëgjojeni mirë për venat dhe variqet, për ata që kanë probleme me venat dhe variqet. Dhe gjithashtu përmban vitamin A, vitamin C, vitamin B, është i pasur me minerale si kalciumi, kaliumi, hekuri dhe fosfori për cilat trupi ynë ka gjithmonë nevojë. Kështu që mos e lini mangut në organizmin tuaj, kapërin është një nga produktet që mund t'i bëj sallatat tuaja ose marinimet e mishit fantastike, ashtu sikur po e bëjmë edhe sot me kevianin, i cili është një djalë shumë i talentuar dhe gjithmonë vjen në emisionin në shtëpinë tonë për të treguar aftësinë edhe publikisht. Nuk është vetëm punon. Erdhi aroma e mrekullueshme po Flori. Filloi. Kevian, jeni në marrëdhënie pune tashmë? A jeti një shef restoranti? Jo. Apo po e bën pushim? Një shef jo, po mbas shefit. Mbas shefit. Po mirë. Shumë mirë. Më mirë mbas shefit se sa pa shefare. Më mirë mbas shefit. Dhe besoj se nuk mëson, i ke gjitha të përgjegjësit që ka shef. Përveç se di shumë, mëson ende shumë apo jo? Kështu që avantazh është kjo pjesë për ty, si do të thotë. Do të thonë është pafundme, sa më shumë mësosh, sa më shumë dish, është më mirë. Po pse s'e sjell ide të shefin tënd, për shkak të ishit bashkë me shefin, dhe të shohim se si ti vendosim në sfit thua? Ti vendosim në sfit. Po pse? Sa më ka dalë ke vjani, ti ka kaluar shefin. Studenti është gjithmonë më i mirë se sa mësuesi. Këtë ta garantoj. Thjesht ai nuk do vet. Erdhi rada e qepës. Më pas, do vazhdojmë me qepën. Po. Kryesisht kemi zgjedhur një qep të ëmbël, qepën e kuqe. Kjo është zgjedhja që sugjeron qepa e kuqe më mirë apo të përdoret edhe opsioni tjetër, nëse sa kemi. Mund ta përdorim por do të ndihmë me sopën? Po, mund të ndihmë çfarë lutem. Qepa e kuqe preferohet më shumë, domethënë është e ëmbël, nuk ka atë ikcin. Okej. Okay. Sa do të përdorim qep? Plus që shkon edhe me recet. Një qep është e mjaftueshme. Ah, një qep. Një qep është e mjaftueshme. Po. O Flori, ke probleme me alergjitë zot gjatë kësaj periudhe së alergjive? Un kam shumë probleme me alergjitë, jam shumë alergjik. Prandaj nuk e di se çfarë mund të më ndihmonte. Të ndihmon kapëri edhe në këtë rast. Edhe po, edhe nga alergjia kundër njerëzve për shkak të zbuluar pikërisht. Jo të njerëzve. Të ndikimeve të jashtme si pluri, polenat, sepse është zhvulluar në Universitetin e Catanias një fuqi e lartë e kapërit në mbrojtjen e trupit nga alergjitë e përfaqësuar nga poleni, pluhuri dhe kimikatet. Pra mund të zëvendësoj atë vaksinën që bëjmë ne kundër alergjive në fillim. Me pak kapër në menun tuaj. Super, unë e doja kundër njerëzve të pa edukuar në fakt. Unë besoj që s'ka vaksinë që të bën punë në këtë drejtim, mos u lodh kot. Megjithatë, kapëri do të mbetet në mbretëresha e gatimeve tona, por qepës nuk e kalon si do që tjetër, dhe qepa ka vlerë shumë të mbaje. Qepa mbetet njëshi, dhe qepës shoj që nuk e grive imët, apo jo? Jo, nuk e grim imët, sepse do idhe të dhuj dhe po ta grim imët, aja do më basi farë, në fërmë sen. Në formë të tjilë, më mend që të skuqet, do duket në mirë në pjatë. Bukur. Esim pak me ritëm duke qenë se do të kemi dy receta për të gatuar, do të kemi edhe sallatën me oriz, me atë që kanë kinezët në Shkopa. Po, njëkohësisht që pas kuqe qepa e lam dhe këtë që të marinohet, më pas në një tas tjetër do përgatisim kremin e djathit.
i cili po thoi që është gati, por po të jetin vetëm pak vaj ulliri. Bukur. Dhe ku ka më mirë se sa djathi i dhis ose kremi i djathit të dhis? E dim që është nga më të mirët ndër ditë të delës dhe të lopës. Stella, si e preferon? Jo, edhe unë shpeshherë e preferoj, edhe për faktin që ka më tepër vlera, ka më pak yndyrë. Kështu që është më mirë, por ky varianti në pamje të parë më duk si Philadelphia, pra më duk si varianti një djathi jo shqiptar, por ja, vetëm ne kemi prodhime shqiptare, po kaq të shijshme. Super, është më i miri që mund të degustoj në treg djathi i dhis. Përdoreni sa më shumë sepse është nga më të mirë krahasuar me dy të tjerë. Megjithatë, jemi duke ka vërtitur qepën. Po përgatisim edhe kremin e djathit. Kurioz jam se si do ta përdorim atë. Do ta hedhim në tigan apo do ta përdorim për të si shtres salce? Kjo do përdoret si shtres salce, thjesht në një kon pasi që rrihet. Ja, dhe qepa. Që po trajtohet me shumë dashuri nga Flori. Po, patjetër është një dashuri, është kjo. Aroma e fëmirisë kur fillon të bëjë gjella në shtëpi, fillon të gjithmonë me skuqjen e qepës. Se është kjo aroma Flori që kur të ngjitet në tru, nuk ikën kollaj. Po, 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 ne kemi qenë aq të varfër sa hanim një fet buk me vajin ku skuqje i qepa dhe me të stopa qepë sipër. Të paktën unë kam të shijon, të ke nostalgji. Po tashi edhe me pak krip se aroma. Me pak krip. Ishte një nga të preferuara tona, gjatë kohës që linim lojën, shkonim në shtëpi, gjenim i tigan me vaj, lyej dhe ha. Se kuptoj se mund të ushqehet një fëmijë kështu. Në ditët e sotme, por në ato. Jo, atëherë se tani. Ishte shumë e qartë edhe ishte më së normale të ndodhte. Qepën duhet ta skuqim shumë kevian? Duhet pak, do të them, pas të shtrohet me aqet edhe të jetë edhe pak ujë dhe pak sheqer. Do ta karamelizosh pra. Po. Super bëhet ashtu. Dhe kemi vedhur aqetën. Edhe në pak aqeto. Dhe maksimumi, dy luk, ndoshta një luk gjellë sheqer, ose po, dy luk? Një luk është normale. Bukur shumë, ndërkohë dashur miq që ne gatuaj me kevianin dhe me Stelën, ju mos harroni të dërgoni mesazhe në numrin që shfaqen poshtë ekranit tuaj për Shqipëri dhe Kosovë. Për sa i përket pyetjes së ditës së sotme, se kush është qyteti i tretë më i madh në Shqipëri? Më korrigjo Stelën nëse kam gabim, kështu është. Jo, në rregull, është shumë mirë. I treti, pra vjen, ha? Ai është i treti. Nëse nuk keni qenë mirë në gjeografi, ju mund ta klikoni atë në Google. Dhe jam i bindur që do t'i dalim menjëherë harta e Shqipërisë dhe shikoni mallsinë për nga sipërfaqja. Minutat teksa ne gatuar fluturojnë dhe janë këto minuta që ne vendosëm në dispozicionin tuaj për të dërguar mesazhet, kështu që nxitoni të jeni ju të parët me alternativën e saktë dhe të keni fatin sot të merrni atë çantë me produkte shumë të mira që na ndihmojnë në përditshmërinë tonë. Ishte parfume për meshkuj, për femra. Krem fytyre nga ato cilësore. Dehidratant. Kështu quhet dehidratant, mos e fuskoj. Po, po. Mirë. Ja. Ne vesh në gjëra të femrës. Hidratant. Hidratant, jo dehidratant. Se dehidratant do thotë që ta dehidraton fytyrën. Pra nuk është mirë ta përdorim. Fytyra është e dehidratuar, ka nevojë për krem hidratant. Ja, ja, ja. Mirë, e mirë, si do të jetë vetëm se ke pa. Tanë ishte brënda. Oke, Vjan, që bëhet? Atërë edhe qepën e kemi gati. Në mbetë e vetëm të montojmë. Oke. Ka që shpi në bërët edhe? Po. Bravo. Menduam se është dojërëcet nga këto të vështira. Që është do prisnim? Po ja, vërtet është tartar, është recet jo për shjetët të gjithve, por është edhe pse sofistikuar e net për të gatuar. Ja, kemi edhe një mas, e shikon? E ke merë akanën estetike, Kevjan? Të duke të bukur pjata? Po, po, është pjesa dhe me thonë... Por vetë shijes dhe me thonë është pjesa dytë më rëndësishme. Ate se kanë zënë gjumë i natën, si dhe ta montën të... Po, kam përshtype që kjo është rasti klasik i montimi dhe tartari, dhe bëhe? Po, ndryshe nuk shërbet. Kjo është forma dhe me thonë në cilën... Po, gjithmonë shërbet. Gjithmonë shërbet. Kjo edhe kush shëmbëlsirët vjen tjetë kështu? Është parfeja. E një tartar duhet shjuar me një panakota më pas? Jo, jo, jo. Për nga forma në gjatë. Nërko për recetën e dytë, do të kemi produkte shumë të mira, shumë cilësore. Asparagun, do të përdorim pomodorinit, verë, ullin, tezin, shorë në në gjikë, limon. Pra do të mësojmë një
recetë shumë të mirë për tavolinat tuaja, për një organizëm shumë herë më të pastër, sepse e dim sa më shumë jeshile aq më mirë është. Dhe aq më tepër që sallatat kanë nevojë të kenë edhe ato koloret e bukura për të na ngacmuar oreksin, por kjo është ndryshe se nuk është një sallatë e zakonshme, ka dhe orizin. Pra që nga këto sallata që unë besoj vetë ngop. Mund të kishte edhe bollgur brenda ose kuskus. Mund të ketë sallata të tilla, por ne në këtë rast konkret kemi zgjedhur orizin. Shpresojmë të qëndroj lart. Ja. Të kishe dyshime Flori. Po, shiko. Montimi shkoi si ç'i duhet deri tani. Mbetet dhe pjesa e qepës për t'i hedhur. Tani ti mendon se shkon kjo qepa? Normalisht që shkon, me mishin shkon shumë. Plus që është edhe pak e karamelizuar. E çfarë ngjyre që mori. Shiko, prandaj duaj qepa pra. Tani e kuptova pse qepa duaj të mos ishte ime. Edhe pse vërtet preshe në pamje të parë që duket si një ëmbëjsi rëshishme, por jo. E zë lënë mënda ta gjermanet maskevianet. E do shef të mirë po, e do të që të gjatë simpatik po, e do të gojës po, vetëm gjermanisë dim duket. Jo, akoma. Akoma, do thot që do tjetë në proces për ta mësuar. A, kështë të thuet në gjermanisë, a fëllim në që ja? Ja, se flore ti gjermanisë, e kam mësuar herë. A, ju sprejt dojshën? Fare. Kesh do të kesh shumë la. Tani jemi për të zbukuruar, apo jo? Gjithë shka në mërë të jedhim të pak me danozë, pasi pjatës është gati. Dhe me zipo prej Stella në faktë, kur të mbëri pjesa tjetër e emisionit për të folur për stresin, se sa i lidur është ai ngusht me ushqimin. Dhe unë shpesha kam dëgjuar nga njerëzit e afërt që hanë në mënyrë pa kontroluar dhe justifikohen në faktin se kam nga stresi. Ndërko ka të tjerë që thonë, kur jam stresuar, nuk më kalon asgjë. Ma je pak atë tartarin se disa i stresuar jam duhet që ta jam shumë i stresuar, jam shumë në stres. Vërtetë? Ma funksionon kështu? Okej, stresohu, por mbetet për të banë. Flori, pjata është ka që bukur sa gjunata ta të shmonë thosh kësa herë. Jo, gjunata. Do të presim që ta shiojnë edhe njërëzit dhe ata që nuk kanë ndjekur dhe në këtë momente. Faleminderit shumë, Kevian, qumë shumë duhet. Faleminderit, ju. Ndërko që do të duhet abim edhe shpejt, apo jo? Pa tjetër, do të shvemere që dhe në tjetër. Ndërko që Flori e ruan me shumë dhe shuri tartarit. Ja, rikë të të tjetër. Se jam shumë i stresuar, se do të anë. E di, kësi që po t'alë të ty, ta ruash me shumë kujdes. Ndërko bëhemi gati për të gatuar pra salatën tonë, me oriz, me asparak, me pomodorini, me ullin, një salat shumë e shishme. Ndërko përsa i përket kapërit, do e thua edhe diçka tjetër. Përsa i përket mjekësis naturori, e dini ty që kapërit në lashtësi, është përdorë për të përgatitur një birë të veçantë me kapëri. Shiko, po të zinë dhe kjo birë? E bërë nga rënjët e bimve dhe filizave të rinë dhe u konsideruaj dobishëm për lecimin e reumatizmë. Pra nuk është ajë birë që ti e shion me qofte, me për qefin tënë. Pra është një birë terapeutike. Kurative, të shëron e reumatizmë, kështu që mbi të gjitha përveç shies duhet të dim vlerat të veçanta të një përdoruesi. Me kapëri mbaruan pun, kalujem tani tek orizi cilë është i pari që shtjet në tas, apo jo? Po, është orizi, mbas e kemi zgjerë me pak krim. Në duhet dhe pak ujtë e kaj diganë, që të vëvejmë pak vezë për të zirë. Të ka riska përbërë. Shë që orizë ke bërë mjaftueshëm, pra nuk ose duhet pak. Mund t'jetë gati një gotë? Po, një gotë orizë. Një gotë orizë, okej, e kemi zirë para prakish. 300 gramës. Kemi zirë vezët që që pak. Apo vezët duhet pak për të zirë. Êshtë të mëndën të pjesa e fundit, pasi përgatit e kjo, pëndosime Do t'i zjej në mënyrë benediktiane? Jo, do t'i zjej shtu në mënyrën klasike. Le t'i zjej në mënyrën më të shpejt të mundshme, në këtë rast. Në fakt, edhe ashtu është një loj zjeje shumë e shëndechme, ka njërës i e përqeni shumë ashtu, dhe mënyra se si shërbet ajo në fund, kur t'i e vë atë në pjatë, si për bukës fekur dhe e pret e qanë. Atere, kjo salat është salat temi dietike. Dietike, është salat dietike. Pra mund të ishte një salat që zvëndëson dhe një vakt për një person një cili nuk do që ta egzagjeroj me... Po. Orizë vetëm është zjerë, nuk është bërë me gjallë, nuk është gatuar se orizë, pra thjesht është zjerë. Do marinohet më brava pasi do t'i idhen produktet e salatës, se cila përma pomodorini, ullin të zinjë, vezë dhe zjera dhe limon. Bukët. Jam kurios të shohë se si do të përdorë është tiganë, në fakt, cilat do t'jem produkte që do të kalosh tiganë, po në siguri asparagu. Po, vetëm asparagu do kalosh në tiganë. Do të ta kavërdisësh me siguri? Po, do të ta kavërdisësh me pak vaj u lirë. Bukur. Ja të të ndimoj pak.
Në më pak se 5 minuta të dashur miq, do të mësoni një super recetë nga Kevjani, cilën ju e gjetët. Nëpërmjet të kuicit tonë në telefon, në fituan një super produkt nga BCTV-a dhe jam shumë i lumtur që edhe fituese u gëzua shumë. Po, oriz. Po gjetë fare thjesht, kur ishte gjysmë gati, por besoj me të njëjtën mënyrë fare thjesht, jeni duke dhënë dhe ju përgjigjet tuaja, mesazhet që duhet vazhdoni ende t'i dërgoni për sa i përket pyetjes se cili është qyteti i tretë më i madh në Shqipëri, mund të dërgojnë të gjithë mesazhet nga Shqipëria dhe nga Kosova në numrat që tashmë unë besoj i keni memorizuar në celularët tuaj, por edhe nëse kjo s'ka ndodhur, i keni gjatë gjithkohë poshtë ekranit 56666 nga Shqipëria dhe 55099 për të gjithë ju që dërgoni mesazhe nga Kosova. Bukur shumë, sallada ka përqenë i dashuria me bindur, ashtu si kur ishte edhe ky tartari i viçit, i me mish viçi ishte shumë mirë. Në zi po presi ta shijoj pastaj në fund e emisionit. Sigurisht do të lë dhe ty pak stela ta provosh. Jo, e di, nuk e ka që gojiz vetëm për vete. Jo, do të lë pak ta provosh se pastaj... Se njerëzit këshu mendojnë, më thonë njerëz e bobo, florit e angrit të gjitha gjëra. Jo, thonë njerëz e mos të shqetësoni, florit është në dietë. Po ta shikoni me karën edhe masa trupore, muskulare, a mbërë dy kopsa. Ajo masa vjamore te për që të doli në analizën që përë. Ajo 17% që, i famë shumë. Ajo 17% që. Kështu që duhet të konsumoni receta që të ngopin, të shishme, përshme kjo salata jam e bindur që të jetë super. Edhe këto lintë, një zjedhje interesante. Kevjan, shumë i mërzitur duke shtë, që fake, kemi një problem dhe i ha? Jo. Jo, ti e fokusuar që të bësh mirë recetën, e kuptava. I stresuar je? Jo, as pak. Ti për shumbull, kur je i stresuar, ha më të përushim se zakonisht, apo nuk të ha e të fare? Jo, se kjo nuk para është i stresuar, e gjithë të onë shumë. Edhe tani u mendua. Jo, unë me stresin. Jo, sa mirë. Unë jam me noizin, nuk jam me stresin. Kjo është super lajm, që ka dhe njerëz jo të stresuar, se duket sikur në ditë dhe sot me flitet jashtë masë shumë për stresin, por jo të gjithë janë të stresuar. Bukur, po qërojmë ullin, mund të kishim zgjedhur punë duke marrë dhe ullin pa përsam, do ishte një zgjedhje shumë herë më praktike, me gjitha të në rastin konkret. Kur s'ke pullën hasorën të mu, kështu që do t'ham të ullin duke i qëruar. Dijon, mund të zidhja ato, po nuk kanë shien si këta ullin të zidhja. A këta me përtham, pra ndaj, kështu jo rastësisht i ka përzidhur, Kevjan. Madhjo dhe vajlë ullirit në studio në shpindon e kemi të bërë me ullin të zidh, duke të nga njyre. Të kështu ka thënë specialistit. Mos e gjukoni një dipër nga kopertina, pra mos e gjukoni nga njyre, sepse varet nga ulliri, pra me që qofse ka qenë i pjekur shumë, ose i pjekur pak, ose varet nga grada, në qofse është i virgjër, ekstra i virgjër, ose vaj ulliri i thjesht. Pra është një shkencë më vete, edhe për zjedhja vaj të mirë të ullirit. Me që ndër për mëndër vaj? Po. Po, është me pak këtu. Me thonë? Po, është okej. Shpisë këtu është dhe me skuqin në asparagu. Kemi 2 minuta 24 sekonda, me ndonë se e mbarojmë në kohë? Nëse zirë vezët, po. Po vezët në mundja edhi me dhe ashtu pa zirët. Benedikt bënda. Se është më mirë, ashtu. Në bëdit i këtë varane, është më mirë. Sa më pak ti... Unë ashtu preferoj, me thëmë të drejtë, nuk e dua vezën të zirë pëllëtësish, por... Problemi është ku se qëronë ashtu. Po. Në gjithë dhe unë kam suar disa truqe në internet, Stella, që ofse do për shumë të qërosh vezë cilët janë shumë të mdeta, ose të... Po. Ose nuk janë pjekur mirë, i qëronë në ujë. I thyrën, apë qesmën, papapapapapë, edhe disi ikën për njërë. Unë pajtë të informacionë është tu i qëroj, nga që nuk prej zdo të këtohën. Vërtet? Po. Që nge tipi patër ushë, patë që probleme me ushqimin. Ato. Do thosht e një psikolog. Do të diskutojmë shumë këtë qështë, në faktë nga të mojmë njërë pasërën, sepse është një dileme ditëve të sotme, por ne do të ndalim me një profesioniste pas pak për të diskutuar gjëre gjatë këtë qështjen e stresit, si e menagjojmë ne dhe si e reflektojmë në jetën tonë të përdiqme. Ndërko për skuqim asparagun. Ndërko ke vjanë, se për më bënë për shtypje shumë ajo masa e orizit në tatë. Duhet këtë një masë të tilë për të konsideruar një salat të tilë, pra duhet këtë gjysgota orizit, regota orizit, pra kush duhet dominoja, kam fjallë? Më tepër orizit, për shkak të është salat me orizit, që të rëkon. Edhe për këtë shkak duhet të orizim në masë më të madhe, por më ta bëdhe masë më të vogë. Pa, e kuptoj. Kjo, mund të qojë ndryshe dhe orizit me perime, për shumë? Mund të qojë dhe, më duhet dhe si risotto, për shumë, me perime. Mund tjetë risotto, po eftot. Mund tjetë risotto. Po, ne na intereson dhe sot ta kishim salat, sepse duhet ta gjenit ju. Dhe ishte shumë e thjeshtë. Dhe shumë veta salatë, me thëmë të drejtën ku bëhet fjallë për të ftohtat, kështu që jemi mirë edhe me përcaktimin edhe me termat.
Edhe pak minuta na kanë mbetur. Jemi gati në limite. Besoj jemi gati në përfundim? Po, po, patjetër. Me vezët Flori si ka. Ja vetëm qërojmë vezët, mos të mërzit Stella. Të vetëm mos u digj të lutem. Ju mund të digjem. Ja vetëm sa të qëroj vezën. Po, bo, bo, si qenë ka kjo përvëllim. Po, unë do të përpiqem të bëj më të mirë. Po, mund t'ja hedhë vezën më vonë, apo jo, Kevian? Po, mund t'ja hedhë më vonë, po ja, dërkohë që e mbyllim ne, unë qëroj vezën. Po, sepse, jemi po thuaj se, në limiti kemi grirë të shmë, edhe lëkur limoni. Edhe lëkur në limoni. Për pak aromë, kjo besoj. Po, pak aromë dhe pak shie. Ndjetë, në fakt, edhe lëkura limonet. Është aromë me cila e ndryshon shien. Më vjen keq, veza... nuk mund të erim tani. Qen ka gjysëm e gjallë. Pas ka dhe një zokë. Jo, nuk ka zjerë akoma, kështu që do të përshëtojmë pa vezën. Koa nuk nga premton për të zjerë vezën, kështu që do duhet të apërfundojmë salatën, por ju e dinit tashmë që në fund duhet i hidhni edhe dy kokra vezë të zjera për ta kompletuar ne për efekt kohë, duke qenë se jemi live, kemi pak pa mundur se gatuam dy receta gjatë ditës së sotme. Tani e kemi përzierë dhe është momenti për t'i hedhur edhe asparagun. Asparagun dhe pak borzilok. Vezët në momentin që do të ishin zjera ne do t'i prisim në kubik, besoj, do t'ja vendosnim. Mund t'i prisim edhe feta si ose qishin. Ose feta. Dhe t'ja vendosim sipër. Mirë Kevian. Ne të falenderojmë shumë që isha me ne sot, na ke përgatitur dy receta shumë të mira për të vërtetën. Fatkeqësisht njërën nuk e mbaruam në kohë, por megjithatë, të gjithë procedurën ka rëndësi që e treguam për ju që na ndiqni nga shtëpia. Kështu që do të shkojmë menjëherë në publicitet dhe bëhemi gati për të diskutuar për stresin dhe ushqimin pas pak.